Vienas zemes, kur cecolnie. Un to filoj? David, kādi škāču dažronta nāļa dzoj? Par šundētie, emri imiš David, da jam autik. Un dukem njësoj si të gjithë djemt, dhe mund të kem të njëjta dëshira si ata. Por jam i ndryshëm në shumë gjëra. Autizmi më bën mua të silem ndryshe, nga ajo çfarë ju mendoni ose prisni. Un kam vështirësi me disa gjëra, me të cilat njerëzit nuk kanë probleme. Njerëzit me autizëm kanë sfida në situata shoqërore. Shumë shpesh, un kam vështirësi t'i kuptoj njerëzit. Shumica e njerëzve kuptojnë shprehjet dhe gjestet të cilat të tregojnë, se çfarë mendon dhe si ndihet një njeri. Un kam vështirësi me gjëra të tilla si ngri çorapet. Un mendoj se ju më tregoni mua të ngre çorapet, por tani e kuptoj që më thoni ki kujdes. Kjo sepse un marr kuptimin e parë të fjalës dhe pres nga fjala të ketë të njëjtin kuptim si ajo që thuhet. Shumë njerëz kanë probleme me ndjeshmërinë. Ata mund të jenë shumë të ndjeshëm ndaj asaj që ata shijojnë, nuhasin, shikojnë ose dëgjojnë. Por njerëzit me autizëm kanë probleme me trajtimin e tyre. Këto vështirësi nuk janë eksaktësisht të njëjta për të gjithë. Nëse jam në një vend me shumë njerëz me zërat e lartë, më dhëmbin veshët. Ndaj për të reduktuar zhurmën, unë mbyll veshët. Nuk dua të më përçafojnë apo puthin nëse nuk jam unë ai që i jep ato. Nuk ishte lehtë të laja dhëmbët. Prindërve të mi ju desh një kohë të gjatë të gjeni një dentist, i cili kuptonte ndjeshmërinë time. Më parë ajo më shpjegoi se çfarë do të ndodhte dhe më kërkoi ta prekja. Dhe ndija ja çdo instrument para se t'i fuste në gojën time. Ajo punon shumë ngadalë me mua dhe nuk më detyron të bëj asgjë që unë nuk dua që ajo të bëj. Në mënyrë të qartë, fëmijët me autizëm duan të flasin për tema që interesojnë vetëm atyre. Për shembull, mua më pëlqen të flas për sportin, trenat, kubat formues. Unë ndihem i sigurt dhe kam besim në vetvete kur flas për gjërat që më pëlqejnë shumë. Shpesh herë haroj që të tjereve nuk u intereson ajo që them unë kur flas shumë. Mund të më duhet ndihmë të ndryshoj temë. Unë nuk jam në gjendje të lexoj mimikën e fytyrës tuaj dhe të kuptoj që ju jeni lodhur. Ndaj më tregoni dhe unë do bëj më të mirën që t'ju dëgjoj. Unë kisha shumë vështirësi me udhëtimet. Të prisja në radhë, të kaloj në sigurinë e aeroportit ose të prisja avionin, sepse ato më shkaktonin ankth. Por tani që unë udhëtoj shumë, unë jam më fleksibël ndaj mosditjes së çdo gjëje para se të udhëtoj. Prindërit e mi më flasin më përpara duke më treguar sa më mirë të munden. Çdo detaj dhe kjo më ka mësuar mua të bëj pyetje për çdo gjë të re. Truri im është shumë i mirë në fiksimin e figurave dhe fakteve. Unë kam probleme me leximin, kuptimin dhe përdorimin e fjalëve ashtu siç duhet. Disa prej nesh janë me fat të jenë me funksion më të lartë se disa të tjerë. Të jesh me autizëm ka avantazhe. Letësisht, unë mund t'ju tregoj kryeqytetet e çdo shteti, trajnerët e çdo skuadre të NBA-s, skuadrave të bejsbollit dhe qytetit të cilit i përkasin. Unë jam shumë vrojtues. Unë mund të shikoj një lojtar basketbolli që shënon një trepikësh dhe e kopjoj atë, ose të shikoj një gjuajtës që rok birillat dhe të imitoj lëvizjen e kraut të tij. Kjo më ndihmon mua të jem një gjuajtës më i mirë dhe një lojtar basketbolli. Autizmi është një gjendje që prek mënyrën se si truri përpunon informacionin. Jo çdo kush është me autizëm dhe nuk është një sëmundje. Nuk do të shërohet. Asnjë nuk e di me saktësi përreth njerëzve me autizëm. Unë gjithmonë do të jem me autizëm, por ndërsa rritem, mendimin e familjes dhe të miqve, unë mund të mësoj shumë gjëra që ju vinë natyrshëm njerëzve. Ju mund të më ndihmoni mua duke e kuptuar që unë kam autizëm, por duke mos u tallur me mua. Ju mund t'i tregoni miqve dhe familjes se çfarë keni mësuar për autizmin, të qeni t'i duruar duke na kuptuar të gjithëve që ne kemi autizëm. Do të jetë një mbështetje shumë e madhe për ne. Ju faleminderit.